Çanti prap. Pa më shif. Jetu qatë. Një dolë që se vjen qifti i saj, edhe i përmend do sene, që unë jashtë jam një super keq, edhe vjen ajo mi përmend do sene që unë nuk kam qef. Në atë jetë nuk pas kam njerëzi lag, veç ajo ko ka njeri, ajo ko ka mbi të gjitha, jo vetëm lojtare, po e është njeri, unë nuk jam njeri, unë jam e gërsirë. Nuk është e vërtet kjo. Me mu më pas ka përkish një Kosovë, Nuk është e vërtet mu kjo. më ka rëndu një Kosovë, unë e pidojsha meshkujt për pare. Do me thonë, janë të mi thonë të sene që unë jashtë, nështë i kum vujt të sene, nështë edhe kum pas, kum e di qa mi bo vetës. Edhe vinë këtu mrena, mi përmenin të sene që unë nuk i du. Folin me një njeri që nështë këtu mrena, e ka zemrën ma të ndishme, po nuk e shprehi. E di. Ju marrë me kallzu pak a shumë Benitën e fort, vlla. Normal, edhe anën e butë, po deri nuk kanë mujt me ma nxjerr anën e butë, se këtu vlla ta nxjerrin anën ma të keqe. Po. Unë si person jam një tip i butë, i ndishëm, jam pozitive. Unë e jashtë veç keshi, prej Benitës, kur s'kemi një laf të keq, se nuk mirna me ato sene. Një person e se s'më pëlqen, kur si komentoj keq, ja bëj block ose ja bëj skip, keq, nuk mirna me to. Këtu mrena, vlla, po të rënojsh në mënyrën ma të keqe, ma të keqe, ma të keqe të mundshme. Na s'kena njerëzi llak, veç ajo është njeri, na s'jena Ndimet e tua, se kur njerëz, asnjëherë na nuk që të jena fjalë që kom njerëz. fol. Na japëm puthje këtu mrena, neve s'di që shka me na pranu familja e burrit, që është njet familja e. Këtë gjë mos e thuaj, nuk ka drejtë Besom, askush me ta no. thënë këtë gjë.